e ka lidh lopën gjatë në blok, kur ka shku me morë, ka gjithë vetëm kocat e lopës. Kur gjon tjetër? Shkërtume, coptume. E kite coptu tha krejt. Banorët e fshatit Kosan në bashkinë e Malësisë së Madhe kanë ngritur shqetësimin e lidhur me sulmet e shtuara nga çakalli, duke u dëmtuar bagtitë e imta, por edhe shpend në të gjithë zonën. Banorët thonë se situata është shumë problematike, ndërsa tani, ndryshe nga më parë ku çakalli nuk u afrohej banesave, tashmë në tuf çakalli hyn madje edhe brenda rrethimit, duke rrezikuar edhe njeriu. Kena një shqetësim shumë të madh për çakajt. Ka tash 3-4 vjet si këta janë shtuar mërësisht. S'na lanë bakti, s'na lanë kur gjonë si edhe fëmin kena rrezik se na i hanë. Një egërsi e pa me këto, me kopet çakajsh. Po të harrojnë derën e koridorit hapun, edhe fëmin mund futen men. Lene sa bakti, sa pula, sa qene, sa maca, ku diun tira, që na mëten. Tuf ka 2-3 vjet në fakt që ka pas ma pak, tash janë shumë, se nga erdhë kë virus, si kur Covid-i që në erdhë Pekinit, kë virus zdi ka erdhi me çakaj, me thënë drejt në zdim me ma prit na vetë. Ndorë mëllim dyrët e mëllim shtisjet e mëllim tëna, por ata si edhe në rrëshpjet e rrëth venit. Banorët thonë se domet janë të shumta, ndërsa kërkojnë që të ndërhyet nga shteti për këtë situatë, pasi ulja edhe e numrit të popullsisë në këtë zonë ka shtuar sulmet në tufat të çakallit. Ba me kënë dera hapun rrasen me në koridor, edhe me gjithi fëmijë që ashtu marrë kam, mund e shkatrojnë. 3 kokra mi ka hongër në rrethim, ditën për diell. Ka hinë një rovinja aty, e më ka hongër 3 shtjerrat e njom, që kanë lesim jetë. I qojmë në rrethim baktin, e na duhet me nej me to, veç për punë çakajve. Ti kom qonë knet më berët, i kom lënë të në zhegut, e s'kem pas problem kur gjo. Monitoriumi i gjuetisë duket se ka ndikuar në këtë zonë përshtimin e numrit të çakajve me shpejtësi, duke rrezikuar gjën e gjallë, por edhe jetën e vetë banorëve. Banorët kërkojnë që të jepet leje specifike për gjuetin që sipas rregullave të ndalin shtimin në masë të kësaj kafshe, e cila po shkakton dëme të mëdha në të gjithë zonat e mbrojtura të territorit të qarkut Shkodër.